Mes ditën e sotme, Këshilli Bashkiak I Durrësit zhvilloi një mbledhje jashtëradhe përmes mjeteve të komunikimit elektronik. Në rendin e ditës ishte përcaktuar vetëm një pikë. Ajo e dhënies së titullit, qytetar Nderi, arkeologut Vangjel Toçit, në kuadër të 100 vjetorit të lindjes së tij. Ndërkaq, një grup intelektualësh durrsak kanë kërkuar shpalljen e vitit 2020 si viti I arkeologjisë kombëtare Vangjel Toçit dhe emërtimin e Muzeut Kombëtar të Arkeologjisë në Durrës me emrin e themeluesit të tij. Baba I arkeologjisë durrsake do të kujtohet gjithmonë me mirënjohje dhe respekt nga bashkëqytetarët e tij dhe jo vetëm. Doresha Qoshi,